Jemi tani në lidhje për të mësuar dhe të rejat më të fundit nga bota me gazetarin Drilon Xhepollari. Drilon, mbrëma. Mbrëma Altin, Dorisa, përshëndetet e ftuarve në studio, por gjithashtu dhe teleshikuesve të Ora Sport. Performanca pozitive nga legionarët në këtë fundjavë në prag të ekipit kombëtar, Arbnur Muja po kalon një moment të mirë, ka gjetur golin në kampionatin belg pas atij që shënoi në Champions League. Shënoi në fitoren që Antwerp arriti me shifrat 4-1 ndaj EUPen në kampionatin belg. Kjo ishte një tjetër performancë pozitive nga sulmuesi i thirrur së fundi nga trajneri Silvinho në kombëtare. Ndërkohë, sa i përket Brojës, ka pasur një koment pozitiv nga trajneri Mauricio Pochettino, i cili thotë se nuk mund të krahasohet me Harry Kane, por ka shumë talent dhe është një futbollist që do të tregojë veten dhe mund të bëhet edhe golashënues si më i mirë në Premier League, por për ta bërë këtë duhet të përballojë presionin, pasi të luash tek Chelsea është një klub shumë i madh, thoshte ndër të tjera trajneri Pochettino. Për Brojën, i cili e nisi titullar edhe ndeshjen e radhës në kampionat kundër Burnley. Indrit Tuci gjen golin në kampionatin kroat me Lokomotivën e Zagrebit në barazimin 1-1 kundër Goricës. Ky ishte goli i dytë radhazi në kampionat për futbollistin shqiptar. Oh. Një gol të bukur ka shënuar edhe Rubin Hebaj, ish futbollisti disa ekipeve në superiore në kampionatin e Uzbekistanit me fanellën e Andjan. Një tri pikë shumë i rëndësishëm për skuadrën e tij. Shumë transferimi i çuditshëm, se në Uzbekistan nuk e di në shqiptar tjetër ka luajtur më parë, nuk e kam iden. Uzbekistan s'kishim dëgjuar ndonjëherë të luajë në shqiptar. Lëvizje interesante e Hebajt. Dhe është në garë për çmimin këpucë e artë, ka pasur performanca mjaft mira, 11 gole në kampionat, okay. Dhe skuadra e tij po ecën mirë. Ndërkohë, por Dorizën ka ndonjë gjë aty, ka ndonjë koment çfarë thon rrjetet sociale, sepse thonin Dorisa është i grup shoqësh për do të kemi shans me ekipin kombëtar thonin. Po ishte shans për kombëtare ndeshjen Polonin, po duhet të shohim. Ishte veshur vetëm me të kuqe. Për Dorizën ka ndonjë gjë apo jo? E komplimentojnë. Kur vajte ndeshjen në fundin me kombëtarin ishte komplet me të kuqe. Po. Ishte bërë me tifozë. Isha një ndër tifozët më të zjarta. Aty në pankinë e medias, isha ajo që përtisja më shumë. Për ekipin kombëtar, unë gjyre, bile, unë gjyre, okej. Po, Drilon. Atëre, në Spanjë, Myrtë Uzun e nisi ndeshjen titular Granada-Barcelona. Aktualisht është minuta e 88, 2-2 ndeshja nga 2-0 për Granadën. Uzuni luajti 56 minuta në këtë sfid, pati performansë pozitive, por golat u shënua nga Zaragoza. Ndërko, është duke u luajtur pra takimi. Balliu vazhdo në formën e tij të mirë me duke qënë titular i regullt në La Liga, sa i përket ndeshjes nërmjet Lazios dhe Atalantës, ku luajnë dy shqiptarët ishin titular si Hysaj tek të Kaltrit, ashtu edhe Gjimshiti, por fituan Lacialet me shifrat 3-2. Super. Ndërko, në Angli ka pasur një përplasje me dy yjet e Cityt, Haaland dhe Walker, u përplasin me stafin e Arsenalit pas fitores, të skuadrës së top çinjve me shifrat 1-0. Të lutem Drilon sepse jemi në limite, Drilon ta mbyllim sepse jemi në limite. E di që ke informacione pafund për të më dhënë edhe për të mbajtur edhe 20 minuta atje të më japësh lajme sporti, por fatkeqësisht ne jemi në limite. Okej, okay, e mbyllim me lajmin e fundit. UEFA ka bërë një reagim sa i përket luftës ndërmjet Izraelit dhe Palestinës, është shtyr ndeshja me Zvicrën, e cila do zhvillohet në Izrael, ndërkohë nuk ka dashur të marrë kohë sa i përket ndeshjes Kosovë-Izrael, e cila do të zhvillohet, është planifikuar në 15 tetor. Okay. Mirë, të falenderoj. Mirë me këtëm. Nga dhe mirë. Drilon, falenderit.